Lucia! Lucia, më prit, jam këtu! Ja se erdha! Po kërkoja një thesar antik, por pastaj humba rrugën këtu. Lucia, po si të erdhi në mendje që të futesh vetëm në këtë guvë? Po, ke të drejtë, më fal. Doja vetëm që dëshira ime të plotësohej. Ej, mos qaj tani. Jam këtu pranë teje. Kajto! Unaza duhet të jetë tek ajo shpellë. Oh, sa e Shikoni mërzitshme. website-in E nese di po se e do të ndiqni pendohem direkt që të mora këtë me film vete. serial nga Shqipkinema, sepse Unë faqet kam e tjera mira vetëm dëshira vjedhin për të filma dhe shprehur. serialet Mezi tona pres ta dublin bëj në atë Shqip. xhevahir. Jam e bindur që do të më rish shumë bukur. Mos krijo idenë e gabuar. Ajo unazë është e imja. Tani do të të liroj. Mos u shqetëso, jam mirë. Doja të dija, Më thuaj, çfarë ka? do të më pëlqente që ti të më thoje për çfarë arsye erdhe të më shpëtosh. Kur të vi batica, shpella do të mbushet me ujë. Dhe më kujtua që në mëngjes më the që nuk di të notosh. Isha i shqetësuar për ty, mendova se kishe nevojë për ndihmë. Faleminderit, Kajto. Kajto! A je mirë? Më thuaj çfarë ndodhi? Mos u mërzit, edhe pak edhe e hapa rrugën. O zot, ky vend më rrënqeth mishin. Po, ke të drejtë, duket si labirint gjigant. Dëgjo këtu se ke filluar të ma sjellësh në majë të hundës me këto. Ha! Duhej bërë, kisha nevojë të shfryja inatin. A ta kam thënë ndonjëherë se je pak nervoze? Më shiko me kujdes, tani do të shkatërroj një copë tjetër shpelle. Ej, gjithçka në rregull? Më në fund, shpresoja që Lucia të kishte ndryshuar mendim për thesarin. Thua se ka shkuar të kërkoj vetëm? E njoh mirë, ajo nuk di t'i bëj ballë këtyre tundimeve. Çfarë mund të jetë kjo? Si thua, a shkojmë të shohim? Prite këtë! Po ky është tërmet. Lucia!